Rik Santorum, një nga kandidatët e republikanëve për garën për shtëpinë e bardhë, ndërpret fushatën elektorale për të qëndruar pranë të bijës së sëmur. Voglushja 3-vjeçare Isabel vuan nga një anomalie rrallë kromozomesh që njihet si sindromi Edwards, që bllokon zhvillimin cerebral të fëmijës. Zakonisht kush vuan nga një sëmundje e tillë nuk jeton më shumë se një vit, por vajza e tij Bela po jeton, ndonse me probleme shëndetësore dhe për herë të dytë shtrohet në spital brenda pak javësh. Rik Santorum, që në fundjavë kishte marrë një pushim për fushatën e tij për Pashkë, duhet ta rinisë atë ditën e hënë në Pensilvani, në vendin e lindjes, ku do të mbahen zgjedhjet paraprake më 24 prill. Por kandidati ultrakonservator, kundërshtari i abortit dhe martesave mes homoseksualve, kishte anulluar më parë dhe në muajin janar disa etapa të fushatës, madje edhe atë në Florida për shkak të sëmundjes së të bijës. Santorum dhe bashkëshortja e tij kanë 6 fëmijë, ndërsa në vitin 1996 gruaja e tij humbi edhe një djalë nga lindja e parakoshme. Ish senatori i Pensilvanisë ndodhet në vendin e dytë në garën e republikanëve, pasi ish guvernatori të Massachusetts Mitt Romney. Nëse nuk do të fitojë zgjedhjet në Pensilvani, do të vijë në dyshim edhe kandidatura e tij. Megjithatë, zëdhënësi Santorum deklaroi se ai shpreson të arrinisë fushatën gjatë kësaj jave.